يا من يرى Këto foto e këto pamje tregojnë se shumë herë armiqtë e një populli kanë dashur ta zhdukin historinë e tij. Historia shkruhet sipas orientimeve e shijeve të regjimeve të ndryshme. Ato fshehin fakte e zbehin figura të rëndësishme. Mirë po gjithmonë, historia më e saktë ruhet në zemrat e njerëzve të mençur e të ndërgjegjshëm. Rrudhat e jetës, vuajtjet e prindërve, dia e dëshmitarve të popullit ton, janë perlat e vërteta me të cilat do të krenohemi te brezat që do të vinë. Baca Haxhi Efendi Avdiu, arsimtari, hoxha e intelektuali viteve të 50-ta, është një enciklopedi e vërtet për historinë e jetës së tij afro një shekulli. Vuajtje, ngjarje, tortur, ideale, urtësi, buzëqeshje, këshilla, çdo gjë gjejmë te ky dëshmitar, që ka gati një shekull jetë në këtë tokë. Të shkëpusim disa nga këto perla. Dëshmi. Jemi konë medrese, Mitrovicës, mësusë i kemë pas Muhammed, Efendi Murat, Deda. Deda, i Gjakovës u konë. Allah rahmeti e likot. E atë vjetë që i kry me dresen, hini Gjermani. Kur hini Gjermani, me herë u qëllën shkodat Shqipës e s'ka pas, gjermat Shqipës zgudzajki, kush me përmen atëre. Se jo me shkru, po asë me përmen zgudzajke. Pe Serbije. Ngjarje. Ai efendiju që në mësajke, pa thot, kush është për juve që ka kërë shkollën sërbishte, u qelë një shkollë shqipë në vështre në kursit pedagogik. E kush e ka kërë shkollën sërbishte, shkollën e aty e për këta një meherë në gjuhën shqipe, se ka nevoj popli për Shep me mësu. Ideale. Më thërën shkova, myshë dhe thëtë që ka dekreti për mësus. Hajli kuft, për hajli kuft. Ta që edhe unë jam hazër, ta që veç unë jam imam. Në bëmë edhe imam, atë në katon që jam edhe mësus, për bona. Tha, jo zbohat, tha, sa se s'kem lidhin jam me thej. Ta shë valla, më s'pas lidhje me fe, edhe në me ty s'kom lidhje, pra. E nuk e mora dekretin. Vuajtje. Drejtori shkollës, në ditë, isha në mësim, në gjamija aty, isha orë në gjade për silët aty. Kërë shova thmin, i thirë i thmin tonë, ju të qënë dhe drejturit. Po ju thëtë, tonë dhe notat ka me au prishë, dësh ka me au bomë, se po vinë në gjami. Mala baba është në fetare dhe one, pashka i më mësue, zgudën e marë ma. E i tu të thminë. Kur dalune, e kisha dhe ishës të mirë me veti. Thëmë Shaban, e ka pasem, nëjse. Thëmë, pse pëjtu të thminë? Thëmija faj s'kanë. Në këtë që ka faj, dikush, unë e kam faj. E me mua ki e punë, tha me ty kam nestra, jo sot, tha sot pëdojmë punën. Nështë ta më kata fytë me ta, elhëshmi la,
qashëm re, me kanë me qëto desha më re. Urtësi. Dhe thëmë, rruju pej gabimit, si gabimi që në qyfer, e qyfri ta hup imanin, kur del pe imani bëhet shka, se shka u brina shka. Këshila. Mës me bo nga smime në mes veti, mës me hangër ato që është në lume, mës me pi alkoholin, shtu dësene janë gjesha, pej që aty në harameve në largau, mës ki gale, se pështën. Buzqeshje.